Pse shkoni blen? Merë mjekun e familjes. Mjekët e familjes e din se çfarë duhet thonë në bazë të protokollit. Kura bazë e Covidit është e publikuar për ata që janë kush e shpije. Në momentin që je në gjendje më të vështirë, të marrin të çojnë në spital dhe në spital ka shtretër. Nuk ka mungesë shtretërish. Në spital ka kushte, s'ka mungesë kushtesh. Dhe nuk ka asgjë që është në një spital tjetër, ku doni unë Europë që se kemi, nga të gjitha pikpamjet. Pse i çoni politikanë në Turqi? Cilët politikanë çojnë në Turqinë? Damian Gjiknuri është në Turqi. Blendi Klosi nuk e kuroi në Turqi. Ministra e Financave është në Turqi. Ne nuk mund ndalojmë askën të shkojë edhe në Turqi. Por antarët e qeverisë janë këtu gjithë. Ca e kanë kaluar, ca janë duke kaluar, dhe pa diskutim që nëse do jetë nevoja, do shkojnë në spitalin publik. Shefja e epidemiologjisë të Shqipërisë, profesoresha Silva Bino, që ju e keni parë gjithë, e pati në gjendje të rëndë, nuk iku në Turqi. E kaloi në spitalin infektiv të Tiranës. Ska mundësi, shkoj në Turqi? Pa tjetër që ka. Pse shkoj në spitalin infektiv Tiranës? Sepse duke i qënë shumë bërë në brëndësi të gjithave, e di shumë mirë që ska në Turqi asgjë më shumë se sa këtu. Dhe e di shumë mirë që letë thonë qërë të duen për mjekët dhe infermierët tanë, ata janë heroj dhe janë absolutisht në lartësinë e detyrës. Nuk ka pyll pa derra. Nuk ka. Ka derra në parlament. Ka derra në opozit. Ka derra në çdo fush tjetës. Ka derra dhe mes mjekëve dhe infermierëve të Shqipërisë, pa tjetër. Por e them me përgjegjësi dhe me diturin e njeriut që prej 7 vjetësh e ndjek nga brënda të gjithë punën për transformimin e sistemit, që shumica dërmuse, dërmuse, jo shumica, po shumica dërmuse, e mjekve dhe infermierve shqiptarë, nga Bajram Curi, në Korispol, janë absolutisht në lartësinë e tyres. U përqendrova te kjo temë, ndërkohë që jemi këtu sot, në këtë vend këtu. Për ju dhe për të gjithë lonjatët, është e qartë se çfarë ishte ky vend përpara pak kohë. Jo përpara 100 vjetësh, as përpara 50 vjetësh, por përpara 2 vjetësh. Një viti, deri përpara një. Çfarë ishte ky vend? Për ata që nuk janë vlonjat, as e kanë idenë fare çfarë ishte ky vend, se s'ka pasur në njëherë turist, e s'ka pasur në njëherë vizitor të Vlorës që të kenë kaluar nga ky vend, se këtu duhet kaloje me maskë para se të vinë Covidi. Nga era e keqe dhe duhet mbyllje sytë, se s'ki e qa shikoj e fare. Këto ishin të gjitha të fsheura në mplurin e arresës dhe me lëkur të rrjepur komplet si kur i kishte zënë në një epidemi e i kishte lënë të kalbeshin mbi dhe. Këtu, në këmbët tona nuk kishte mundësi të ecje, pa ka përzyer nga gropa në grop. Shiteshin lloj-lloj mallrash rrugëve, dhe asë nuk i shkonte mendja këtij djalit që ka hapur këtë lokalin, se mund të hapte një ditë lokal këtu. Pse na duhet mandati i tretë? Për një arsye shumë të thjeshtë. Se në anën tjetër është si çishte, nuk është si këtu. Tani imagjinoni ju që luli me leskon e Vlorës ta bëjnë anën tjetër si kjo? E parafiduroni dot ju? Jo vetëm nuk do e bëjnë anën tjetër si kjo, po do ta shtroj leskua këtu me raki
E me qofte, e do bëhet këtu ansambli polifonikit të dehurve të Vlorës, e s'do ketë familjarë që do kërkojt, do kalojt te. Për kundraj, do i thonë dhe kalamajve, po s'kaloni andej, se i gjeni leskon tapë, edhe ju gjenë belaja.